edhe të shkovan Gjermani, po ishte një me përpojnë duke që lajin. Edhe sot, në ashtësie e solit, të po takohen me njërës të Kosovës, me njërës të dolezën i tanë, gjatë jonë, shpirë jonë, dhe ndihemi kënaqësit dhe qanë. Në qëlojnë neve të kërës, që të presim, dhe është privilegjë në mërë. Të shkojnë dhe më stërë atë të presim, po ka që mirë, kam besim shumë të marë. Të shkojnë, ata janë, baza jonë, janë, shpirë jonë, janë, gjatë jonë. Kjo është një lidhje që nuk në ndanë, kështë në bashkonë, gjithmonë, dhe...